Ulcion Muça, ushtari i cili ditën e ndjeshme tentoi të grabiste një bank të nivelit të dytë në qendër të Lushnjës, tashmë i prangosur nga uniformat blu, kishte vetëm 4 muaj që banonte në lagjen Çevdet në Pravishta, ndërkohë që origjina e tij është nga qyteti Beratit. Berata, si që punonte si ushtar profesionist në repartin e forcave të armatosura në Poshnje, është i martuar dhe me 2 fëmijë. Përpara oficerëve të policisë ai ka planuar krimin duke u justifikuar se kishte nevojë për para. I riu ka rrëfyer se kishte aplikuar për një overdraft page në bankën që tentoi të grabiste, por kërkesa i ishte refuzuar. Report Televizion ka shkuar në banesë ku aktualisht po qëndron bashkëshortja 25 vjeçarit dhe ka tentuar të komunikojë me të, por kjo e fundit nuk ka pranuar të flasë. Ndërsa komshin ku jeton me qira çifti shprehen se nuk e njohin nga afër autorin e grabitjes, Ulcion Muça. Ulcion Muça. E njihni? Se njohim fare. Fare. Nuk e njohim. A e dini që jeton me qira? Ju nuk e njohim fare si person, se tani se ka qenë tjetër njeri aty, tani e ka shkuar tjetër. E morët vesh ngjarjen e ndjeshme? Po e morëm. Që ishte këtu lart këta, ose kush, pa ditë rëzgjë. Si reagu? Po që s'na erdi mirë. Ta kesh komshi edhe të vinë tuas. E pa besu shminje. Nuk e një një të fare? Fare. A i pak ditë këta që ka ardhë këtu, nuk e dinë. Pak ditë. A të ndërruani kështë pak, shumë të ditë. Detajet e tjera për ngjarjen e tentativës së grabitjes së bankës nga ana e Muças priten të zbardhen nga prokuroria e Lushnjës, pasi ai ka rënë në duart e policisë më njëherë pas ngjarjes.